Jemi rikthyer në studio pas zhvillimeve kryesore gjatë 24 orëve të kaluara dhe tashmë do të shkojmë në një lidhje me Skype me Fatmir Brahimaj, kryetarin e Urdhrit të Mjekëve. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Brahimaj. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Dua të përshëndes, të falënderoj dhe të shpreh nderimin për bluzat e bardha, mos për mjekët që në këto ditë të vështira treguan edhe njëherë virtytet më të larta të profesionalitetit, kompetencës, sakrificës, humanizmit, duke i bërë vendit një shërbim të jashtëzakonshëm me një kusht të lavdërueshëm, do të thotë. Nuk është një të tjera. Po, zoti Brahimaj, aktualisht që flasim kemi 38 mjek dhe infermier të infektuar, pra janë bluzat e bardha të cilët janë në kontakt të parë. Në këndvështrimin tuaj janë marrë të gjitha masat për të qenë sa më shumë të mbrojtur përballë rreziqeve të cilët vijnë nga jashtë mjekët dhe infermierët në Shqipëri. Unë do të thosha që të kishit parasysh një gjë, që sa do masa të meren, gjithmonë reziku është i, gjithnjë ekziston reziku i infektimit. Sepse, ju e keni parë dhe gjatë këtyre ditve, në çdo rast mundet të jetë një infektuar. Nuk janë të infektuar vetëm ata që paraqiten tek urgjenca apo shkojnë infektiv, por në çdo vizit që mund të bëhet, kudo, mund të jetë reziku dhe pavarësisht ka masat, do të thosha që ai ekziston gjithmonë. Ju shikoni dhe në vendet e tjera që një pjesë e mirë e bluzave të bardha janë infektuar gjatë kësaj pandemie që po krijon probleme kudo në botë. Një nga zhvillimet që ka tërhequr vëmendje në ditët e fundit është se 30 mjek janë nisur drejt vendit fqinj drejt Italisë në mbështetje të kësaj lufte që është konsideruar ndaj COVID-19. Mendoni se Shqipëria për te një gjesti shumë humanitar që mund të bëjmë një situatë të tillë, i kemi ne kapacitetet për ta përballuar situatën brenda vendit? Unë do të thosha që ky është një gest për të përshëndetur në radhë të parë, që na bën krenar, jo vetëm neve që mbajmë bluzët e bardhë, por gjithë vendin dhe çdo shqiptar. Me ngarkesën që është deri tani, unë mendoj se nuk ka vështirësi për të dërguar një pjesë kontingjenti siç u bë. Pastaj situata të paparashikuara mundet të krijojnë ngarkesë të madhe dhe të krijojnë vështirësi dhe tek ne. Por me këtë ngarkes, me këtë volum pune që ka aktualisht, unë mendoj se ishin mundësit dhe unë gjykoj që u bë mirë që u bë ky gjest, sepse ka vlera jo vetëm për neve, po për gjithë vendin dhe popullin. Zotë Brahimaj, në këndvështrimin tuaj, është e nevojshme dhe a është bërë deri tani testimi i të gjitha bluzave të bardha në të gjithë territorin e Shqipërisë? E nëse është bërë, në çfarë periodiciteti duhet bërë për të thënë që ata janë le të themi në vazhdimësi të kontrolluar? Unë që në fillim, nëse më keni ndjekur, Urdhri i Mjekëve bëri një deklaratë ku vesh të tjerash, pasi përshëndeti fushatën për informimin, teksoj që secili që flet të respektoj limitet e kompetencës të tij profesionale. Në këtë kuadër, do të thosha që edhe për ekzaminimet që po bëhet në buje madhe, po të shikoni dhe në botë janë të ndryshme, por unë do të thosha që çdo ekzaminim ka një kuptim kur bëhet. Gjithnjë gjykohet, hetohet, merret ajo që ne e quajmë anamneza, duke filluar që nga historiku, që janë shenjat që paraqeti sëmuri, dhe pastaj gjykohet se çfarë do të bëhet. Ekzaminime kot më kot, unë nuk mendoj se ka në një vlerë, sepse në qovë se ti e bëm sot dhe pas 2 orësh infektohesh, atër është më kej, sepse si thuash, umbet vigilenza dhe thuash kam gjë. Prandaj do të thosha që gjithnjë të këshillohet publiku me mjekët dhe të bëhet gjëja e dur në kohën e dur. Në këndvështrimin tuaj, masat të cilat janë marrë deri tani, si konsiderohen? Por, përvoja
që marim nga vendet e tjera, qoftë nga Kina që e filloi në fillim, dhe gabimi që bëri Italia apo në një vend tjetër që nuk e vlerësoi si duhet në kohën e duhur, unë do të thosha se masat që kemi bërë ne për karantinimin e popullatës, për distancimin social, apo respektimin e rregullave që janë vënë, janë një faktor që pengojnë për hapjen e shpejt të këti infeksioni në mënyrë që mos të krijojë një mbingarkes një shërbimin shëndetësor që do të ishte pa përballueshëm, si shtregoi dhe zona e Lombardisë që pretendoi që kishte një golden standard në shërbimin shëndetësor. Asnjë shërbim shëndetësor në botë nuk mund të balloj një volum të madh. Shikoni se që bëhet në New York, shikoni në Spanjë e kështu me radhë. Unë do t'i vlerësoja dhe duke do përfitoja nga ky bisedim që po bëjmë bashkarisht, lutesha njerëzve të dëgjojnë dhe të respektojnë këshillat e dhëna deri ndrojnë në shtëpi, sepse ndrojnë jo vetëm shëndetin e tyre, të familjarëve tyre, po të gjithë shoqërisë. Është e vetëm ia gjë që kërkojnë bluzat e bardha. Ati heroi apo fin duhet pala tjetër t'i përgjigjet me këtë kërkesë që të fitojmë të betejë bashkarisht. Mirë, zoti Ibrahimaj, në këndvështrimin tuaj ose ndoshta edhe nga përllogaritja që mund të bëhen, nëse mund të bëhen në këtë situatë, kur konsiderohet zona apo periudha e pikut në Shqipëri? Kur mund të jetë? Unë nuk jam një specialist i fushës për kace. Megjithatë, duke u bazuar në çka po thon specialistët e fushës, besoj që këto 15 ditë, këto 2 javë, besoj do të caktojnë pikun edhe tek neve. Ka mesi prillit. Por gjithnjë këtu nuk ka parashikime. Po, po sepse duket nga dita në ditë, duket si kur ka një ullje të rasteve, nga situata që kishim. Do më thënë, në fundjavën e kaluar kishim më shumë raste se që kemi pasur këtë ditë. Infeksioni është i pranishëm kudo. Në qofë se ne nxitojmë dhe e shkelim masat që kemi marrë deri tani, mund të ndodhemi para situata të papritura që të prishtin edhe parashikimet e specialistëve. Zoti Ibrahima, unë ju falenderoj për këtë lidhje me Skype, ju uroj një ditë sa më të mbarë edhe vlerësim për të gjitha bluzat e bardha të cilat janë në detyrë në këto ditë vështira. Edhe unë doja të shpreja edhe një respektin, sidomos për ata që janë në fushën, në vijën e parë të këtij fronti, mjek, infeksionist, epidemiolog, shëndetit publik, gjithë bluzat e bardha, po ashtu një vlerësim i veçantë është për pensionistët që u kthyen, riveshën përsëri bluzat në këtë situatë veçantë, duke na emocionuar me aktin e tyre. Faleminderit edhe njëherë, ju uroj një ditë sa më të mbarë. Ne do të shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër reklamash edhe do të rikthehemi sërish në studio sepse do të kemi një lidhje me Skype me psikologë për të kuptuar se si duhet ta përballojmë sa më mirë një situatë të tillë, ashtu sikurse e kemi thënë që në fillim të emisionit 75 edhe kur nisi situata e COVID-19 dhe izolimit total, që kemi nevojë të kemi çdo ditë në emision një psikolog, një sociolog për të na ndihmuar dhe për të na treguar se cilët janë rrugët më të mira për ta përballuar këtë izolim social.